Ju përshëndesim të nderuar teleshikues nga ky edicion informativ këtu në Radio Televizionin Adrianet. Konsumatori ynë blen gjithnjë më pak, madje kursimet e familjeve dursake kanë prekur edhe ushqimet. Një mini sondazh i realizuar nga Televizioni Adrianet me tregtarët e fruta perimeve që operojnë në Durrës tregon se fuqia blerëse ka kapur rekorde historike sa i përket rënjes. Prodhimi vendas është ende në shitje dhe çmimi i fruta perimeve vijon të jetë i ulët, por pavarësisht kësaj, blerësi redukton dita ditës shpenzimet. Që shqiptarët kanë nisur të shtrëngojnë ripin, kjo tashmë dihet dhe kuptohet qartë. Për fat të keq, ky shtrëngim ripi ka nisur të ndihet edhe tek ushqimet, ku konsumatori ynë blen gjithnjë më pak. Një mini sondazh i realizuar nga Televizioni Adrianet me tregtarët e fruta perimeve që operojnë në qytetin e Durrësit, nxjerr konkluzionin se fuqia blerëse e familjeve dursake ka kapur minimumin historik, pavarësisht se prodhimi vendas është ende në shitje dhe çmimi i tij është i ulët. Blerësi redukton dita ditës shpenzimet familjare. Nuk shiten fare, nuk ka punë fare. Populli nuk ka lek. Populli ka shku ma të fazë që ti gjemë se këpës i hon lafës. Oshtë, nuk ka lek fare. Ska lek fare. Patatet jo vetën që jam prodhimi dibrës, por edhe kushto kanë mjaft lire. Me gjithë nuk shiten? Lire dhe kam 2 ditë me një kujtë të lëmallë. Ska punë fare. Vetë me e falë populli pa lek. Edhe pa lek. U lirë, je baj u lirë, kërkojët në trekë. Po për të tjera? Për të tjera shojmë që ka një farë ngecer, ka një farë stop. Konsumatorit shqiptar ka filluar të kursej të shtrëngoj ripin? Po kursej dhe një kursi shkërkon dhe malëra bio, sa më shumë bio. E më të lirë tjenë. Malë është malë vendi, bio, fëtje vlerë se ka rënë, është papunësia. Sa ju rëndon juve si tregtar mungesa dhe rënje e fuqisë blerëse? Rënje e fuqisë blerëse në rëndon shumë në, pëse në prasuje nga papunësia njërzve nuk ka lepë, s'ka punë, papunësia, kjo është. Kanë filluar njërzve të kursejnë edhe për ushqim? Shumë, një shmasë, nuk ka fuqisë blerëse. Ka shumë pak, duket nga vitë së vitë, ka rënë në fuqisë blerëse një shmasë. Kanon shumë keq fare. Imagjino kursen tjetëri 500 lekë se me dhonë mollën. Imagjino të marim 500 lekë tre mollën të. Si thodi, kurse 500 lekë se taj mollën e vete? Ka qenë në njerë në këto nivele fuqia blerëse? Unë s'kam që unë kam qenë greqi gjitha të vjetë. Kam qenë greqi gjitha të vjetë. Po kanon shumë. Kanon shumë fare për mu. Regulli dhe konkluzioni është i qartë dhe ka një saktësi matematike. Më pak ushqime të blera për nga sasia dhe shumë lëshmëria, më i keq ushqyer është populli. Sipas tregtarëve, papunësia dhe pasiguria për të ardhmen e ka detyruar konsumatorin dursak të kursejë tani edhe tek prodhimet e fruta perimeve. Ata shprehen se në prag të mbylljes së tregut janë dëshuar ata persona që mbledhin fruta perimet e hedhura apo të rënë për tokë nga arkat pasi nuk kanë para për t'i bler ato. Grumbullimi dhe largimi mbetjeve urbane në zonën e Ishkënetës në Durrës është një problem i cili ende nuk ka marrë zgjidhje. Në shumë vende kazanat e hedhjes së mbeturinave mungojnë plotësisht duke i detyruar qytetarët që të hedhin ato ku të munden. E gjithë zona e Ishkënetës e cila ka tashmë një popullsi prej mbi 50.000 banorësh ka marrë pamjen e një vendi ku mbetjet urbane hidhen ngado, ndërkohë që autoritetet vendore nuk duken askund. Në zonën e Ishkënetës, me një shtrirje të gjerë territoriale dhe një popullsi prej mbi 50.000 banorësh, ende nuk ka gjetur zgjidhjen e duhur çështja e vendosjes së një numri kazanësh plerash në pika të ndryshme të vendmbledhjes së mbeturinave në këtë zonë. Realisht në këtë zonë përpara disa muajve janë vendosur disa kazanë, por me sa duket një numër i vogël dhe i pamjaftueshëm për të përballuar gjithë territorin e zonës së Ishkënetës. Banorët të detyruar nga mungesa e kazanëve pranë banesave të tyre i hedhin plerat kudo munden, ose u duhet të përshkruajnë një rrugë të gjatë për t'i hedhur ato në kazanin më të afërt. Fillon nga rruga këtu. Kanë qenë kazarët e plerave këtu, i kanë heqë nga këtu. Fillon rruga nga këtu, edhe deri në fund fare nuk e kazan plera çfarë. Ku i kanë çuar kazanët? E di bashkia. Ku i hedhin plerat? Ku të munden? Ku të munden? Kjo ngritur si shqetësim? Është shumë shqetësim i madh. Veç problemit të njohur të mungesës së një numri të mjaftueshëm kazanësh në këtë zonë, duhet theksuar se përgjegjësia e qytetarit duhet të jetë edhe më e lartë, pasi nuk është e vështirë të konstatosh raste ku banorët edhe atje ku ka kazan, shpesh i hedhin plerat dhe mbeturinat jashtë tij.
duke krijuar një mori plerash në një sipërfaqe jo të vogël rreth kazanëve. Do të qëndrojmë në zonën e Ishkënetës në Durrës, por me një tjetër problem. Pak kohë më parë, për shkak edhe të numrit të lartë të aksidenteve, qytetarët protestuan duke kërkuar marrjen e masave për rritjen e sigurisë në rrugën kryesore të Ishkënetës. Megjithatë, deri tani asgjë nuk ka ndryshuar. Sinjalistika rrugore mungon plotësisht, ndërkohë që semaforët, aq të nevojshëm për të disiplinuar qarkullimin, vijojnë të mos punojnë. Mungesa e gjatë e funksionimit të semaforëve në një prej arterieve rrugore më të rëndësishme të Durrësit, në atë vllazërimi që kalon përmes zonës së Ishkënetës, është kthyer prekohësh në shqetësim serioz, jo vetëm për komunitetin e zonës, por edhe për çdo kalimtar apo drejtues mjeti që frekuenton këtë rrugë. Po, semaforët për popullin që jeton këtu është një mungesë shumë e madhe. Shteti këtu duhet vëjë dorë për çdo gjë. Kjo rrugë ka gjithmonë burim aksidentesh. Është e kotë, shumë herë kanë ardhur kamra gjera dhe nuk është vendorë. Pse mos funksionojnë, ta di populli. Ashtë në vërë që të vendet funksionojnë të semaforët, nuk punojnë asë një. Sa të rizikuar në dini? Po sa njërës i kanë mitë ati këtë qëtë, kanë mitë njërës, makinat. Kush me e bërë këtë punë, se bërë kush? Ashtë e domozosh me të vendet semaforët. Sa të i povdesin njërës, po përplasën makina, shtetin nuk është se nuk është ndjeni për atë punë, edin shumë mirë që njërës i povdesin për dita aty, po përplasën makinat. Pse si banë? Këtu është pyetja, pse si banë? Qa presin? Presin desin sa ma shumë njërës? Kjo arterie rrugore, cila shërben edhe si rrugë e dytë hyrëse për në Durrës, pasi lidhë qytetin me autostradën Tiranë-Durrës, përballon thuajse në çdo orë të ditës një fluks qarkullimi mjaft të madh mjetësh. Si rrjedhoje mungesës së sinjalistikës në këtë rrugë, jo të pakta kanë qenë rastet e aksidenteve, disa prej të cilave me pasojë vdekjen. Investimi për vendosjen e semaforëve në këtë rrugë është kryer disa vite më parë, por në realitet kanë funksionuar për pak kohë, duke çuar në një farë mënyre dëm këtë investim të kryer. Për periudhën 2014-2020, Bashkimi Evropian ka alokuar një fond të përgjithshëm prej 71 milion euro në ndihmë të sektorit të bujqësisë, me qëllim për afrimin e tij me standardet europiane. Pikërisht ky program afatgjat investimin në ndihmë të fermerëve është diskutuar sot me të gjitha institucionet shtetërore në nivel rajonal me qëllim njohjen e fushave të asistencës dhe rritjen e masës së përfitimit. Konsultimi i draft projektit të programit i partë 2 për vitet 2014-2020 ishte në qendër të një takimi mes përfaqësuesve nga Ministria e Bujqësisë, Drejtoritë Rajonale të Bujqësisë, Durrës dhe Tiranë, si dhe grupeve të interesit që operojnë në fushën e bujqësisë, blegtorisë dhe agroindustrisë. Mbi zhvillimin e këtij takimi konsultativ mes palëve, Grigor Gjeçi, drejtori i programimit dhe vlerësimit të politikave rurale në Ministri, u shpreh. Janë fonde të Bashkimit Evropian dhe qeverisë shqiptare që jepen grant fermerëve dhe përpunuesve të agropërpunuesve shqiptar. Bëhet fjalë për një buxhet shumë të madh, i cili ne mendojmë që të fillojë në vitin 2016, edhe është një buxhet rreth 92 milion euro pjesa e grantit. Por ka edhe konceptin e bashkëfinancimit, domethënë përfituesi do të bashkëfinancojë rreth 50% është grant. Dhe tashti ne, do më thënë, si qeveri, po mbështesim me një program tjetër që quhet i part like, apo i part i ngjashëm. Kemi bërë thirrjen e tretë, nga marsi do të vim prap, do bëjmë thirrjen e katërt, kurse ky është i part i vërtet, i cili, do më thënë, është një proces drejt integrimit Bashkimit Evropian, pra edhe Shqipëria po ngre këto institucione dhe po jep këto fonde, si që hapin dhe vëndet e tjera antare të Bashkimit Evropian. Programi i partë 2 me një buxhet total prej 93 milion eurosh, 71 milion me kontribut të Bashkimit Evropian dhe 22 milion euro kontribut kombëtar, lejon zbatimin e 11 masave të ndryshme që parashikojnë mbështetje të llojeve të ndryshme që konsistojnë në bashkëfinancim të investimeve në aktive të qëndrueshme në fermat bujqësore me objektiv përmirësimin e performancës së përgjithshme në fermat tona për prodhimin e produkteve bujqësore primare dhe për afrimin e standardeve të sektorit ton bujqësor me standardet e Bashkimit Evropian. Pas disa takimeve konsultative me grupet e interesit, projekti i programit i partë 2 do të dorëzohet pranë Këshillit të Evropës në muajin mars dhe do të gjejë zbatim nga mesi i vitit të ardhshëm. Në
Qendrën kryetari i kuvendit Edmond Spaho ka deklaruar sot pas daljes nga konferenca e kryetarve se antarët e kësaj konference kanë rënë tashmë dakord që opozita të drejtojë një komision të posaçëm për shqyrtimin e çështjes së dekriminalizimit të kuvendit, zbatimit të vendimeve të gjykatës kushtetuese dhe për komisionet hetimore parlamentare. Sipas përfaqësuesit të Partisë Demokratike, opozita në këtë mbledhje ka kërkuar gjithashtu që komisioni parlamentar i reformës në drejtësi të jetë konsensual. Pritet që kuvendi në seancën e ardhshme plenare të marrë në shqyrtim ngritjen e këtyre dy komisioneve. U shqyrtuan propozimet tona për ngritjen e dy komisioneve për zbatimin e marrëveshjes të arritur muajin dhjetor, për zbatimin e vendimeve të gjykatës kushtetuese, për komisionet hetimore, si dhe për dekriminalizimin e kuvendit dhe të administratës publike. Përfundimisht, ram dakord që të ngrihet një komision i cili të shqyrtojë të tre çështjet. Komisioni i cili do të kryesohet nga opozita, do të ketë 7 anëtar në përbërjen e tij dhe do të paraqitet seancës plenare për projektin, do të paraqitet seancës plenare për miratim. Gjithashtu kërkuam që Komisioni për reformën në drejtësi të funksionojë mbi bazën e paritetit, mbi bazën e konsensusit, të jetë në numër të barabartë pjesëmarrja ndërmjet pozitës dhe opozitës, kërkesë e cila do të shqyrtohet sipas rregullave dhe në një mbledhje të ardhshme të konferencës kryetarëve do të mund të merret vendim për të. Partia Demokratike përmes nën kryetarit të saj ka bërë të ditur dorëzimin në kuvend të dy iniciativave ligjore të cilat parashikojnë uljen e nivelit të taksës së qarkullimit mbi karburantet dhe uljen e TVSH-s mbi energjinë elektrike. Me këto dy nisma, Partia Demokratike synon uljen e çmimit të këtyre dy artikujve jetik për ekonomitë familjare, ndërkohë që i bëri thirrje kryeministrit Edi Rama që ai të jap miratimin e tij. Partia Demokratike sapo dorëzojnë kuvend dy projekt ligje që synojnë uljen e çmimit naftës dhe uljen e çmimit të energjisë. Nga sot Edi Rama ka ndorë mundësinë për të miratuar këto projekt ligje. Për të shërbyer qytetarëve të vendit duke hequr taksën e qarkullimit e duke ulur të vëshën për energjinë elektrike me masën 14%. Deri më sot Edi Rama ka bërë zgjedhjen e kundërt. Ka rritur taksën e qarkullimit në mënyrë të përsëritur, duke bërë që karburanti sot paguhet nga shqiptarët shumë shtrenjtë, duke ndaluar ata që të përfitojnë nga ulja e madhe e çmimit të naftës, kudo në rajon në Europë dhe në botë. Deri më sot Edi Rama ka bërë zgjedhjen e kundërt, ka rritur çmimin e energjisë elektrike me 25%, ndërkohë që erdhin në pushtet duke premtuar ulje drastike të faturës me reduktimin e TVSH-s. Sot ai kanë tryes dy projekt ligje që do të bënin të mundur kthimin e normalitetit në vend, uljen e çmimit naftës dhe energjisë për ekonominë dhe familjet. Nisma e Partisë Demokratike është materializimi i kërkesës përditshme të qytetarëve, të cilët po vuajnë papucin dhe varfërinë më ekstreme të 20 viteve të fundit për shkak të politikave dhe taksave të Edi Ramës. Nëse Edi Rama nuk i miraton këto dy iniciativa, a i thjesht do të konfirmoj edhe njerë se ka humbur çdo kontakt me realitetin, ka braktisur popullin e këti vëndi dhe është aty thjesht për interesat e ti dhe të klientelës që e rëthon. Qeveria duhet të reflektoj për para se tjetë vonë. Në të kundërt, qytetarët do të marim vetë në duar të ardhme në tyre, do të mbrojnë familje dhe vëndin nga kursi i pandalqëm dhe shkatrimtar i Edi Ramës. Të përbashkëta kontrolli të disa institucioneve shtetërore në qarkun e Fierit kanë inspektuar subjekte të ndryshme tregtare për të verifikuar respektimin e kuadrit ligjor për sigurinë ushqimore. Objekti i kontrollit kanë qenë dyqanet e bukës, si edhe thertoret dhe dyqanet e tregtimit të mishit. Në qytetin e Ballshit, Autoriteti Kombëtar i Ushqimit ka sekuestruar një sasi mishi të paqertifikuar nga mjeku veterinar, ndërkohë që edhe ka pezulluar aktivitetin e dy dyqaneve.
Drejtoria rajonale e autoritetit kombëtar të ushqimit në qarkun e Fierit ka ndërmarrë një inspektim në qytetet e Patosit, Ballçit dhe Fierit për të kontrolluar të gjitha makinat që transportojnë bukë drejt dyqaneve të tyre të tregtimit, dyqanet e tregtimit të bukës dhe thertore dhe dyqanet e tregtimit të mishit. Kontrollet janë kryer nga grupe task force në përbërje të cilëve kanë qenë edhe autoritetet të tjera shtetërore. Veçanërisht në qytetin e Ballçit janë kontrolluar të gjitha subjektet tregtare të cilat tregtonin mish. Nga inspektimi është evidentuar se në disa subjekte tregtohej mish jashtë kushteve higjieno-sanitare dhe i pashoqëruar me certifikat veterinare. Për pasojë janë sekuestruar 76 kg mishi pa certifikuar, ndërsa dy subjekte tregtare janë penalizuar deri në mbylljet të aktivitetit të tyre. Drejtori i Drejtorisë Rajonale të Autoritetit Kombëtar të Ushqimit në Fier, Frederik Çuko, tha për mediat se kontrollet do të vijojnë për të mos lejuar asnjë subjekt që të tregtojë mallra ushqimore jashtë standardeve të përcaktuara nga legjislacioni. Sot në bazë të një plani masave që ka marrë edhe në bashkëpunim me drejtorinë e përgjithshme të Autoritetit Kombëtar të Ushqimit, kemi organizuar një task force, të përbërë të cilit është edhe policia e shtetit, është drejtoria e tatimeve, e ambientit, drejtoria e shëndetit publik dhe bashkia Ballës. Këtu ndodhemi në Ballës, kemi kontrolluar të gjitha dyqanet e mishit që tregtojnë mish edhe në produktet e tij në qytetin e Ballçit, kemi ardhur tek thertoria publike që është për në funksion të këtyre dyqaneve. Gjatë këtij aksioni ne kemi konstatuar dhe shkelje të zbatimit të aktit normativ, pasi kemi gjetur edhe mish i cili ka qenë i pavullosur nga mjeku veterinar, pra i therur jashtë thertores pa certifikat veterinare. Kemi vendosur sekuestrimin e asaj sasis mishit, ka qenë gati 17 kg mishqengji, të cilën e kemi sekuestruar. Duke vlerësuar edhe mbështetjen e institucioneve të tjera, kreu i Autoritetit Kombëtar të Ushqimit në Fier theksoi rëndësinë e këtyre inspektimeve për të garantuar sigurinë ushqimore. Në mbështetjet e inspektimit të Drejtorisë Rajonale të Autoritetit Kombëtar të Ushqimit në Fier ishin Inspektoriati Higjieno-Sanitar, Inspektoriati Mjedisor, Policia e Shtetit dhe Policitë Bashkiake të njësive ku ato kontrollonin. Këshilli Bashkiak i Lushnjës ka zhvilluar mbledhjen e radhës, e cila ishte edhe mbledhja e parë për këtë vit. Në rend të ditës ka qenë projekt vendimi lidhur me ndihmën ekonomike për muajin janar të familjeve në nevojë, si edhe dy projekt vendime të tjera për ndihmë të menjëhershme të personave që do të dërgoheshin për kurim në spital. Të gjitha projekt vendimet e parashikuara në rendin e ditës janë miratuar pa debat nga këshilltarët. Këshilli Bashkiak i qytetit të Lushnjës ka zhvilluar mbledhjen e radhës së muajit janar 2015 në ndrejtimin e kryetarit Zotit Aslan Axhiu. Fillimisht Zoti Axhiu i ka njohur këshilltarët me rendin e ditës, i cili është miratuar nga këshilltarët. Katër ishin relacionet e paraqitura për diskutim dhe më pas të marrin pëlqimin e tyre të shprehur me votë. Relacioni i parë mbi dhënien e ndihmës ekonomike, relacioni i dytë mbi përdorimin e fondit rezerv për dhënien e ndihmës së menjëhershme për dy qytetar me një shumë nga 50.000 lekë të reja, për kurimin e familjarve të sëmur. Në fund është paraqitur dhe relacioni për të ndryshme, ku këshilltar të paraqesin shqetësimet që kanë. Të gjitha relacionet janë miratuar me shumicën absolute të këshilltarve të pranishëm. Ajere fillojmë me pikën e parë, mbledhjen e ndihmës ekonomike. Tu e territori për kasi, tu. Nuk ka. Diskutim? Ska. Kush është dakord? Kundra? Abstenim? Ska. Faleminderit. Kalojmë në relacionin mbi përdorimin e fondit rezerv për dhënien e materialit shtojës të ditës së sotme. Ka pyetje? Ska. Diskutim? Nuk ka. Kush është dakord, ju lutem? Kundra, abstenim, s'ka. Faleminderit. Fillimi i punimeve për ndërtimin e shëtitores bregdetare në qytetin e Vlorës ka rritur pritshmërit mes qytetarve. Ata shprehen se ndërtimi i shëtitores kishte kohë që ishte premtuar dhe fillimi i punimeve, pavarësisht se shumë vonë, është i mirëpritur. Sipas tyre, qyteti i Vlorës e kishte të domosdoshme këtë ndërhyrje për rregullimin e gjithë brezit përgjatë vijës bregdetare.
Punimet për lungomaren kanë nisur, e në fakt kanë nisur faza e parë e cila parashikon shtrimin me rrorë të një sipërfaqeje, madje edhe në profilin e tij në Twitter, kryeministri Rama ka deklaruar se Vlora do të ketë një plazh ranor si qymoti. E ndërsa punimet kanë nisur në datë 25 janar, pritej që vetë kryeministri të ishte në Vlorë, gjë që në fakt nuk ka ndodhur, por si shprehin qytetarët lidhur me punimet e lungomares dhe pritshmërinë për fillimin e një projekti që do të jepte frymarrje qytetit të Vlorës. Se dhe halet tjera kishte qeveria, po me që dha fjallën e mbajti edhe pak me vones, po më mirë vonë se kur. Ne kemi pritur këtë me shumë gëzim, me shumë kurreshtje, që kur do fillonte dhe në dha lajmi që do të filloj gjithë me shtunë, në cilin do marrë pjesë edhe kryeministri. Kjo është një gjë shumë e mirë, jo vetëm për Vlorën, po gjithë Shqipëria. Gjë e mirë është gjë e mirë për Vlorën. Një gjë e bukur e Vlora mezi e priste këtë për ta bërë. Për të pat një shëtitore të bukur siç kanë disa vende. Në Ballkan patjetër i duhet. Siç ka Selaniku, Kavallo, mjaft qytete të tjera. Po, lajmi i mirë është që do filloj lungomarja në qytetin e Vlorës. E ndërsa Vlora pret lungomaren, tashmë faza e parë ka nisur. Bëhet fjalë për shtrimin me rrorë të një sipërfaqe bregdetare nga skela në drejtim të ujit të ftohtë. Pas të dhënave zyrtare, kjo është vetëm faza e parë e punimeve, por nuk dihet ende se si do të procedohet me finalizimin definitiv të këtij projekti, të shumë përfolur dhe shumë pritur nga qytetarët vlonjat. Kalojmë tani te kronikat e përgatitura nga Telebari, televizioni i rajonit të Puljas në Itali. Kriza ekonomike që ka mbërthyer Italinë nuk ka lënë pa prekur as shitjet e gazetave dhe revistave, duke përfshirë këtu edhe shitjet e librave. Krahas industrisë tipografike, kjo krizë ka dhënë ndikimin e vet edhe tek librashitësit, shumë prej të cilëve janë detyruar të falimentojnë. Para disa vitesh vetëm në qytetin e Barit numëroheshin mbi 190 kioska për shitjen e librave dhe të shtypit të përditshëm, ndërkohë që sot numri i tyre nuk është as 100. Në vitin 2008, në qytetin e Barit, në Itali, numëroheshin mbi 190 kioska të shitjes e librave dhe gazetave, ndërsa sot, numri i tyre nuk është as 140. Ato kanë falimentuar plotësisht, madje edhe u duku larguar nga vendet ku dikur qëndronin në sheshet apo përgjatë trotuareve në rrugët e qytetit. Për më tepër, ka dhe mjaft të tjerë që nuk i hapin qepenat, duke e konsideruar këtë si një akt të kot. Për pjesën dërmuese të atyre që kanë mbetur në punë, fitimi që ata dërgojnë në shtëpi në fund të muajit nuk është as 1000 euro, ndërkohë që shpenzimet janë shumë më të mëdha. Shitjet kanë rënë në mënyrë drastike, e për këtë arsyet janë të shumta. Njëra është teknologjia, duke bërë që mjaft njerëz të preferojnë versionin digital të shtypit. Kjo ka sjellë rënjen e shitjeve për gazeta dhe revista deri në masën 40%. Por këtij zhvillimi të kohës i është shtuar edhe kriza ekonomike që ka detyruar njerëzit të mendohen dy herë para se sa të shpenzojnë për artikuj që konsiderohen si jo të domosdoshëm. Pavarësisht realitetit, sindikata e gazetashitësve të qytetit të Barit ka kërkuar bashkëpunimin e bashkisë me qëllim që ata të mbijetojnë, pasi është i vetmi burim fitimi për familjet e tyre. Pranë bashkisë së Barit, ata kanë kërkuar rishikimin e sistemit të taksave, i cili shpesh është i ashpër, duke mos lënë hapësira për rrugdalje. Mbledhja e pare e qeverisë së re të Greqisë në ndrejtimin e kryeministrit Aleksis Tsipras është karakterizuar nga nota të larta optimizmi. Kryeministri i ri është shprehur se Greqia do dalë nga kriza ekonomike, ndërkohë që ka bërë të ditur se së shpejti do të fillojnë negociatat nga partnerët ndërkombëtar për rishikimin e kushteve të kredisë. Greqia ka një borx të përgjithshëm prej mbi 320 miliard euro, pjesa më e madhe të cilit është marrë nga vendet e eurozonës. Mbledhja e parë e kryeministrit të ri të Greqisë Aleksis Tsipras ka qenë tejet optimiste sa i përket krizës së rëndë ekonomike që ka mbërthyer Greqinë vitet e fundit. Në mbledhjen e parë të kabinetit të tij qeveritar, ai ka deklaruar se vendi nuk do të falimentojë. Gjithashtu Tsipras, kryeministri i ri në detyrë, ka bërë me dije se do të nisë pa humbur kohë bisedimet për shtyrjen e afatit të shlyerjes së kredive prej 240 miliardë euro, që janë dy paketa të ndihmës dhënë Greqisë katër vitet e fundit. Më tej ai nënvizoi se qeveria së shpejti do të
paraqes një program me propozime realiste, me fokusin kryesor shtresat në nevoj. Aktualisht, Greqia ka një borx të përgjithshëm prej 323 miliard eurosh, 60% të cilit zotërohet nga vendet e eurozonës. Ndërkaq mësohet se Bashkimi Evropian ka theksuar se vendi duhet të zbatojë marrëveshjet që janë në fuqi. Ashtu si ishte premtuar në përbërje të qeverisë ka 10 ministri dhe në ekipin qeverisës ka 40 persona, nga cilët 7 janë femra dhe 5 janë të grekve të pavarur, një i Dimar dhe një nga partia e gjelbër. Në këtë mbledhje të parë, Cipras ka të rrequr vëmendjen se populli grek ka shpresa të larta për ndryshime radikale, forcimin e transparencës, drejtësisë dhe u kërkoi ministrave të mos harrojnë që pushteti takon popullit, ndërsa sa i përket qeverisë, ajo është në provë dhe nën gjykimin e tij. Washingtoni ka ashpërsuar retorikën e vet lidhur me përshkallëzimin e konfliktit në rajonet lindore të Ukrainës. Sulmet mbi Mariupol janë konsideruar si agresion rus dhe Shtetet e Bashkuara janë duke koordinuar me aleatët për vendosjen e sanksioneve të reja ndaj Rusisë. Ndërkohë ministri i jashtëm rus Sergei Lavrov ka përsëritur qëndrimin e Moskës se ndarja e Ukrainës mund të evitohet vetëm nëse Kievi heq dorë nga antarësimi në NATO. Shtetet e Bashkuara të Amerikës janë të gatshme të përshkallëzojnë sanksionet kundër Rusisë nëse do të jetë nevojshme. Pasi nënshkroi marrëveshjen e huadhënies me ministren ukrainase të financeve, Natalia Jaresko, sekretari amerikan i Thesarit, ju referua mbështetjes ruse për separatistët në Ukrainë si shkaku që ka detyruar Shtetet e Bashkuara për dhe Bashkimin Evropian të vendosin sanksione ndaj Rusisë. Duke marrëshkase dhe nga sulmet e përgjakshme të ndodhura javët e fundit në Donjetsk dhe Mariupol ku humbën jetën 10 njerëz, Shtetet e Bashkuara e kundërshtojnë agresionin rus, Lev tha se ne do të mbetemi të gatshëm për të vendosur më shumë sanksione nëse do duhet. Nëse mbërrim në këtë përfundim, kjo do të përcaktohet pasi të vijojnë punën me aleatët tanë për të rritur presionin ndaj Rusisë. Ndërkaq, ministri i jashtëm rus Sergei Lavrov vjen me një paralajmërim të ri për Ukrainën. Ai ka thënë asaj të qëndrojë jashtë NATO-s. Në një artikull në një revistë serbe, e cila është postuar në faqen e internetit të ministrisë ruse, Lavrov citohet të ketë thënë se për të parandaluar ndarjen e mëtejme të Ukrainës, ajo duhet të qëndrojë me statusin neutral që ka pasur më parë. Muajin që kaloi Ukraina përmes ndryshimeve ligjore e ka braktisur statusin neutral me qëllim të antarësimit në Aleancën Veri Atlantike. E ndërkaq, ligji sipas të cilit Ukraina ishte status neutral, ishte miratuar gjatë vitit 2010, kur president ishte Viktor Janukovic. Për Kievin dhe NATO, në Rusia është mbështetësia e drejt për drejt ushtarake në drejtim të separatistëve pro-rus në konfliktin i cili deri më tani ka rritur në 5.000 të vrarë. Autoritetet në New York të Shteteve të Bashkuara morën masa ekstreme kundër stuisë së borës, duke urdhëruar pezullimin e qarkullimit të automjeteve dhe duke ndaluar transportin hekurudhor dhe atë ajror. Por stuia nuk rezultoi që forca pritej. Në fakt, New Yorku prek fare pak. Shërbimi Meteorologjik Kombëtar i Shteteve të Bashkuara kërkoi falje për këtë parashikim të gabuar. Duket se ka qenë një lajm i rrem apo një gabim i shërbimit kombëtar të motit në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, ai se 6 shtete amerikane do të goditeshin nga një stuhi e fortë bore. Ka qenë vetë shërbimi kombëtar i motit, të cilët pranuan gabimin se kishin gabuar në parashikimin e një stuhie të fortë bore. Në fakt, Connecticuti dhe Massachusetts u prekën nga një stuhi, por New Yorku, ku edhe masat e marra ishin tetë ekstreme, nuk u përball me asgjë që përbënte rrezik. Kryebashkiaku i New Yorkut Bill de Blasio justifikua për reagimin e tepruar duke u shprehur se veproi sipas informacioneve të ofruara nga shërbimi meteorologjik. Duhet të merrni masa parandaluese për të mbrojtur jetën e qytetarëve, edhe pse në fakt ra më pak dëbor se sa parashikimi, tha de Blasio. Është një sfidë vështirë të parashikosh stuhit e dimrit që zhvillohen menjëherë. Stuhia ka lëvizur në lindje dhe nuk do të zgjas aq sa e parashikuam ne fillimisht, është justifikuar shërbimi meteorologjik në Facebook. E ndërkaq, 6 shtete kishin shpallur gjendjen e jashtëzakonshme pas parashikimeve se priteshin 90 cm dëbor, por më vonë kjo shifër ul ndjeshëm. Autoritetet e New Yorkut kishin marrë masa ekstreme për të ndaluar lëvizjen e qytetarëve, madje ai që dilte me makinë në rrugë rrezikonte edhe një gjop 300 dollarshe. Ndërsa ishte mbyllur sikur më parë edhe shërbimi i metros, u ndalua shërbimi hekurudhor dhe ai artor. Por kur u zgjuan të martën, qytetarët u përballën vetëm me një shtresë të lehtë dëbore dhe jeta në qytet vijoi me rrjedhën e saj normale. Por kryebashkiaku i New Yorkut në një dalje për mediat është justifikuar duke thënë se më mirë ishte që të ishim përgatitur.
Edicioni informativ në Radio Televizionin Adrianet përfundon këtu të nderuar teleshikues. Për më tepër, ju mund t'i drejtoheni edhe faqes sonë në internet adrianet.tv, ku mund të informoheni mbi të gjitha zhvillimet e ditës. Për çdo problem social që keni në komunitetin ku banoni, kontaktoni në numrin ton të telefonit 052 901 224. Faleminderit që na ndoqët bashkë, mirupafshim.